Ushtrimi që do zgjidhim është rreth kthimit në parasim kimik të reaksionit, i cili është oksidoreduktimi. Fillimisht gjejmë numrat e oksidimit për secilin prej elementeve. Fillojmë te hidrogjeni, e dim që ka plus 1, atëherë azoti do ta ketë minus 3. Oksigjeni me qësh molekule ka 0, azoti përsëri 0, këtu hidrogjeni plus 1, oksigjeni minus 2. Identifikojmë se cili është reduktuar dhe cili është oksiduar. Atëherë, azoti ka ndryshuar numrin e oksidimit, nga minus 3 ka kaluar në 0, i është rritur numri i oksidimit, pra kemi të bëjmë me procesin e oksidimit. Ndërkohë, oksigjeni nga 0 ka kaluar në minus 2, pra i është ulur numri i oksidimit, është reduktuar. Vendosim tek reaksioni i oksidimit, azotin, i cili nga minus 3 ka kaluar në azot 0, dhe tek reduktimi oksigjenin nga 0, i cili ka kaluar në minus 2. Bëjmë barazimin e atomeve të azotit tek gjysmë reaksioni i oksidimit, vendosim një dysh para azotit. Atëherë, për një mol atom azot, nga minus 3 në 0, do thot ka larguar 3 elektrone, në këtë rast ne kemi 2 mol atome, kështu që do të largoj minus 6 elektrone. Tek oksigjeni poshtë, të njëjtën gjë, do barazdojmë numrin e mol atomeve, atëherë kemi 2 nga anë e majtë, vendosim dhe një dysh para ionit të oksigjenit nga anë e djathtë. Për një atom oksigjeni është marrë 2 elektrone, për 2 do kishim 4 elektrone. Atëherë, për të bërë barazimin apo hapin e radhës që është barazimi numrit të elektroneve me SHPP-n e 4-s dhe 6-s, që është numri 12. Shumëzojmë reaksionin e sipër me 2, ndërsa reaksionin e poshtëm me 3. Nga kjo do të marim 4 azot minus 3 minus 12 elektrone, që na jep 2 molekula azot. Dhe poshtë reduktimi, 3 molekula oksigjen plus 12 elektrone, që na jep 6 oksigjen minus 2. Bëjmë reaksionin e përgjithshëm duke mbledhur anë për anë ku thjeshtohen elektronet. Dhe marim 4 azot minus 3 plus 3 mol molekula azot, që na jep 2 mol molekula azot plus 6 oksigjen minus 2 jonin. Atëherë, këto koeficient i vendosim tek reaksioni fillestar. Vendosim para azotit tek amoniaku 4 koeficientin, para oksigjenit molekulës 3, para azotit 2 dhe para ujit 1.6. Tani kontrollojmë në qoftë se reaksionin e kemi të barazuar apo jo. 4 mol atom azot, 4 mol atom azot dhe në anën tjetër 4 her 3 12 mol atom me hidrogen edhe nga anën tjetër 12. 3 her 2 6 mol atom me oksigjen edhe nga anën tjetër 6 mol atom me oksigjen. Pra, reaksioni tashmë u barazua, mund bëjmë barazimin tek shigjeta.